Elhamdulillahi Rabbil Alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Allahu na falendroj për ti falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Me lenin Allahut, sonte temën për të cilën do të flas është tema e cila ndalidhet me çështjen e keqkuptimit. Një dukuri e cila normalisht ndodhë për dishmarin tonë, mirë po nga njerë mund që të i kaluje kufit edhe të devjoj në aspektin e probleme ose në aspektin e rezultateve që mund që të sjela ajo. E kështu që me lejnë Allahut, do flasë vetëm se një pjesë për pjesës të kuptimit, kesh kuptimit, sepse si temë normalisht që është e gjarë, unë do t'i sjeki vetëm se disa gjera që lidhen me atë, që me lejnë Allahut të shohmi se si ka mundësi që të vijë deri te kesh kuptimit dhe si mund që të jetë i rrezikshëm ose të bëhet fatkeqësi një keq kuptim i cili ndodh në mes dy ose më shumë vetave. Ne shpesh dëgjojmë për njerëzve që thonë që filoni thot kështu ose filoni mendon kështu në aspektin e gjykimit të njerëzve, në aspektin e gjykimit të shoqërive ose në aspektin e gjykimit të veprave ose veprave të zemrës, niyetëve ose në aspektin e gjykimit librave, xhamateve e kështu me radhë. Ka prej tyre, në mesin e tyre të cilët thonë që filoni dhe filoni thonë kështu. Qetri thotë filoni dhe filoni ka vepru kështu. Kur e pyet personin, a i thotë jo. Thotë une as nuk e kam thonë dhe as nuk e besoj dhe jam larkë kësaj të cilën ata thonë. Ata tjertë i thonë jo, ti ke thonë kështu dhe kështu do thotë thjesht ata gjykojnë zemrën e ti dhe gjykojnë një jetin e ti dhe gjykojnë brendësinë e tij. E normalisht ky lloj gjykimi nuk është i lavdruar, dash gjykimi i cili tek kalon gjitha kufit, sepse realisht ky lloj gjykimi është sipas kuptimit të tij, sipas pikpamjeve të tij, sipas ideologjisë së tij e kështu me radhë. Normalisht unë ceka që këtë kuptimi është diçka e cila është ndodh mesin e njerëzve. Ne jemi gjithë njerëz dhe ka mundësi që të ndodhë këtë kuptimi dhe kjo është normale. Po ashtu njerëzit kanë mundësi që të gabojnë në kuptimin e tyre, dhe kjo në ndonë për dishmërin ton, qoftë edhe me të afrëmi ton, me dashurit ton, qoftë me gruan apo me fëmit, apo do thot me ata njërësit të cilët i kemi ma të afrë. Shembul, punëtori dhe drejtori, nëse e marin shembul një punë, shkon punëtori ja prezenton shembul një projekt, edhe kur shkon me ja prezentu projektin, do shta aj pajton ma vonë, pasi që fillon dhe pasi që e mbaron, projektin i thot drejtori, ne nuk kemi marrë vesh kështu. Do thot, a i thot, për shembol, ne jemi kuptu prej fillimi se kështu ka qenë, deri sa shije qësha që ka qenë, do thot, kesh kuptim, ose ka arë deri të kesh kuptimi. Ka mundësi që ti e le një takim me dikën, edhe takimi jëtë ashtë i caktum shembol ora kaq, edhe për një meselë kështu, kur vjen ora ose kur vjen qësha që takoheni, atëre njëri vjen qëtëri nuk vjen. Ma vonë, thot, une kam mendu që ora 7, ti më ke thonë ora 6, do thot, vjen thjesht deri të kesh kuptimi. Këto keqkuptimi janë më të lehta për derisa do thotë mundohet njeriu që të zgjidhë ato probleme, dhe normalisht do thotë janë të lehta për derisa njeriu e arsyeton njëri tjetrin dhe mundohet do thotë që ta kuptojë realitetin e njeriut, që ka mundësi që të keqkuptojë. Mirpo, nganjëherë keqkuptimi mund që ti të kalojë kufin siç e çeka dha marrë. Të kalojë kufin dhe të arrijë deri në atë gradë që mund që të vijë deri tek një devijim ose deri tek një problem i cili është më i madh. Në këtë rast këtu është ajo neve që na intereson dhe në këtë rast mundet që të keqkuptimi të bëhet fatkeqësi. Kësi lloj ose më mirë themi keqkuptime ka pas edhe në mesin e sahabëve që kanë qenë do thotë krijesat më të mira pas pejgamberëve të Allahut azza wa jall. Një prej rasteve i cili ka ndodhur normalisht është rasti ku pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i tha shokëve të vet, tha mos e falni ndonjëri prej jush namazin e kindis derisa të arrini tek Beni Kurejza. E ne dimë gjithë që rasti i cili ndodhi ka qenë do thotë që një grup është falë rrugës, kur ka një koha i këndis që mos të hike, namaz i këndis, e kanë falë rrugën, kurse një grup tjetër nuk e ka falë namazin i këndis, deri sa ka arrit tek Beni Kurejza. Unë nuk po flasë të qëshën se për amesë sem do thotë, qëfar ka dosh do thotë, ose qëfar e ka synu për amesë sem këtë rast, ajo që limit që e kam këtu është do thotë që njëri grup për tyre e ka keq kuptu fjallën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Do thotë njëri është falë rrugës që mos të hike namazi kurse grupi tjetër ka shku do thot Beni Kurejza. Tash kush e ka pas mirë, tu është mesele do thot shumë e gjerë, nuk ashtë temë e juna këtu. Si do qovë do thot pamjet tjetër e sahabëve,
është kur ka zbritën ajeti ku Allah Zotë Gjellë thotë wa kulu, wa shrebu, hatta je te bejnë lekum el khajtul ebjodu min el khajtil eswodi min el fejr, Allah thotë hani dhe pini deri sa nuk e daloni perin e bardh të agimit nga peri i zi, do thotë qëllimi ashtu për agjërimin. Allah Zotë Gjellë thotë hani dhe pini do të prej kohës e imsakut, prej kohës kur hyn do thot imsaku, ndalni atë agjërimin, dhe agjëroni deri kur të vije koha e perëndimit. Prej perëndimit të diellit keni kohë për më angër deri në imsak. E njëri prej sahabive se kuptove. Se kuptoi? Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu thot që kur e ka lexuar kët ajet, atëra e ka marrë një petëzi, edhe e ka marrë një petëzi, një petë bardh. Edhe e ka marrë, e ka vendosur do thot ku e ka vendosur do thot në një stek. Edhe pasi që e ka vendosur ka prit do thot deri sa ka mundësi ta dalloje penin e bafi penin zi. E s'ka pas mundësi si me dalë. Ka prit, si ka dalë. Edhe ka shku të pëmës e sem, i ka thonë një Rasulullah. Ka thonë kështu edhe kështu pëmës e sem, në formë qakas, i ka thonë dhe thotë, po, jastëk i jotë që në ka shumë i gjërë, shumë i malë. Se mu pasuan ashtu atër e shetosh me qenë, do thotë një jastëk shumë i malë, ku e përshinë edhe natën edhe ditën. Sa e ka marë e ka shti një pen, do thotë e ka shti nër jastëk, penin e balë, penin e zi. E i ka thonë pëmës e sem, nuk është qëllimi ky. Po qëllimi është do thotë që ti fillo me agjërimin, prej kohës së imsakut e deri në kohën e perëndimit, do thot kur lind do thot sabah, edhe kur perëndon dielli, kjo është synimi do thot i ajetit. Ky sahabi do thot e ka keq kuptuar ajetin që Allah Zot xhel e ka zbrit. Argumenti tjetër është një ajet tjetër ku Allah Zot xhel thot ja e ledhin aminu. Aleikum anfusakum la yadurrukum men dalla idha ihtadaytum. O ju besimtar. Ju jeni përgjegjës ose ju keni përgjegjësi vetëm për veten tuaj. Dhe thot Allahu, ata që janë të devjum, s'ka mund që juve më ju bëtë dëmë pasi që ju të uzojni. Disa nga sahabit e kuptuan këtë hadith ndryshe. E kuptuan që ne nëse jemi mirë, për qertë nuk është problem. Ka mundësi do thot që ne ta braktismi thirët mirë ndalimin nga e keqë. Edhe Ebu Bekri kur e kuptoj këtë realitet edhe e pa që sahabët se kanë kuptu mirë, është keq kuptu ajeti, atëre unë ngritë dhe tha, uju njerëzi, tha ju që po e lexoni kështu këtë ajet, ajeti nuk e ka këtë qenim. Sepse kam dëgjuar pejgamberin Allahu duke thënë që kur njerëzit e shohin një të keqe dhe nuk e ndryshojnë atë, atëre është shumë afër që Allahu Zotë ta përgjithsoje ndëshkimin e tij. Do thotë ti përfshin e gjithë, edhe ata të mirë, edhe ata të këqij. Sepse ti kur e shef një të keqe, edhe nuk e largon me pretekstin që unë jam mirë, edhe unë jam i uzum tash dhe nuk ka nevojë që të mirëna me ata, kjo është gabim. Sepse neve jemi të urdhëruar që thimi të mirë dhe ndalojmë nga e keqja. Pri veçurive të këtij umeti është thirrja e ndalimit nga e keqja. E thot Ebu Bekri kur e ka pa që sahabët e kanë keq kuptuar jetën, sepse ata kanë menduar që tash ne jemi të uzum edhe s'ka nevojë që ne thirrmi të ndalimin edhe ndalojmë nga e keqja. Dhe ata, të cilët nuk janë rrugë të mirë, ata neve nuk ka mundësi me na bëjë dëm kur gjatë pasi që ne tash jemi të uzuar. Ebu Bekri u aqërcoi, do thot keq kuptimin ku e kanë ata. Ajet tjetër që sahabët e keq kuptuan është ajeti ku Allah thot: "Laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahum fi ma ta'imu." Thot ata që i besojnë Allahut dhe bëjnë vepra të mira nuk ka problem se çfarë han dhe çfarë pin, sepse edhe pirja përfshihet kështu. Idha mataka wa amanu 'amilus salihat, përderisa ata besojnë, ruhen edhe po ashtu bëjnë vepra të mira, edhe pastaj sërish ata ruhen edhe besojnë e vazhdimisht ruhen, thot bëjnë vepra të mira, Allah me vërtetë do bamësi. Do thot sahabët se e kuptuan, disa për e tyre, ose në fakt disa do për gjeneratëve të para, se e kuptuan, se ka qenë periuda Omerit, e kuptuan do thotë që unën tash po besoj, edhe po bajve për atë mira, edhe kam leje që ta dhe të pi qoftë edhe mishderi dhe pi alkohol. Edhe shfarë bënë disa shkune dhe pin alkohol. Me pretekst këtia jeti, sepse unën tash po besoj, edhe po bajve për atë mira, edhe kam leje me ongët shfarë du unën e që fa me bo, po pi alkohol. Edhe kur i pa Omeri, normalisht i mori edhe i ndëshkoj si pas dëshkimeve që jep do thot Islami. Ata gabuan e keq kuptuan ajetin, mirë po, normalisht që vepra tyre ka qenë gabim. Do thot, keq kuptimi i qoj kuj, i qoj do thot që të bëjnë gabim. Po ashtu Allah Zotë thot, inna Safa, wal Merwa të min sha'airillah, thot Safa edhe Merwa, janë prej simboleve të fesë të Allah të Zotë. Thot, janë prej riteve të fesë Allah të Zotë. Thot, femen haqjel bejte e u i'a temere, kushkon me bo haqjin, në shtëpinë Allahut ose me kry. Umrën fela junaha alehi e yatawafa bihima. Nuk ka problem që ata të shkojnë edhe të bëjnë do të thotë tawaf. Qëllimi është do të thotë të ecin në Safa dhe Merwa. Urve ibn Zubair kur e dëgjoi këtë ajet
mendoj që saji do thot i cili bëhet do thot Safa dhe Merva nuk ka shvaxhim. Edhe kur i tha Aishës, Aisha i tha që ti e ke keq kuptu, e ke keq kuptu do thot ajetin, sepse detyrohet bërja e sajt me Safas edhe Mervas. Ku ka qenë problemi këtu? Sa Aisha i tha, se shkaku i zbritjes këti ajeti ka qenë se në fillim, disa prej muslimanve nuk kanë botë, Safa dhe Merve nuk kanë shku që të hecin, shkaku i idhujtarve në kohën e para islamit të cilët i kanë vendosë dy idhuj, njërin Safa dhe njërin Merva, edhe kanë shku, kanë bëtë, do të kanë hecen, edhe me qëllim që t'i afrohen atyre idhujve, edhe kështu do të t'i bëjnë i batet atyre. E kanë mendu që në këtë rast ndalot mirë pa Allah Zogjel, u a ka bë me dije, që lejohë që të shkoni do të thot edhe t'a bëni Safën edhe Mervën, e thot Allah, vëmën të tawa, khajren fejnë Allahë, shakirun alim, thot aji cili thot e shton prej na fileve, normalisht do thot Allah Zogjel është një mend është falendëruas, edhe Allah është i gjithdijshëm. Do thot edhe sahabët, e pasan keq kuptu, do thot disa prej ajeteve ose disa prej ndodhive. Unë e ceka se kjo është natyrshmëria e njeriu, do thot njeriu ka mundësi për me keq kuptu edhe ka mundësi do thot që të gabojnë kuptimin e tij, sepse ndonjëri ka mundësi që të flasë më qartë, ndonjëri nuk ka mundësi që të flasë më qartë, mund që ti keq kuptohet fjala e tij, ose mund do thot diçka nga ato fjalime që të kenë diçka që mund me pas do thot edhe një kuptim tjetër, e njeriu ta ngatrohet këtë çështje dhe pastaj do thot shkohet mendoj do thot keq. Ne do thot normalisht që nuk kërkojmë që njeriu ta largojë këtë keq kuptim, ose themi ne nuk kërkojmë që njerëzit ta largojnë keq kuptimin edhe krejt të mendojnë 100% si duhet, sepse kjo është diçka e paarritur. Nuk ka mundësi që njeriu do thot ta arrijë një gjë të tillë. Mirpo personi i cili do thot keq kupton, kur llogaritet keq kuptimi i tij fatkeqësi. Kur llogaritet keq kuptimi i tij fatkeqësi, na e pam që sa do pasan keq kuptu. Kjo nuk ka as problem. Mirpo donjëri mund të më thon po mirpo kur ka mundësi që ne ta llogarisim një keq kuptim i cili po na çoj kanë rrezik dhe po na çoj kanë fatkeqësi. Ajo i cila do thot e qon njeriun që keq kuptimi i tij ta çojë fatkeqësi është kur e merr si rregull kur e merr te veçja e tij që vetëm se kuptimi i tij është i drejtë. Vetëm se kuptimi i tij është i drejtë për mi gjyku qert fjalët e tyre, veprat e tyre, mendimet e tyre, pikpamjet e tyre, bindjet e tyre. E atëre kjo bën fatkeqësi. Do thot unë tash kur flas me dikan, vetëm se unë si e kuptoj. Ky kuptimi im është për mua rregull që unë ta gjykoj personin për fjalët e tij, për mendimet e tij, për veprimet e tij, për ideologjitë dhe për bindjet e tij. E këtu bëhet fatkeqësi. Sepse ti nëse ndodh një keq kuptim, po nuk e ke këtë rregull të veçja jote, keq kuptimi jot ka shumë mundësi lehtë që të largohet. Mirë po ti, kur e ke këtë rregull tek ti, dhe kur fol me dikën, dhe vetëm se ti si e kupton, e vendosë rregull që ta gjykosh filonin, se ka thënë kështu dhe ka vepru kështu dhe ka vepru kështu, atëre kjo do të thotë bëhet fatkeqësi. Sepse kështu nuk ka mundësi për me ndodhë. Se kjo ku qonë do të deri në shkatrim tëndin, po edhe do të thotë personit tjetër, sepse në këtë rast, kur ti thua në atë form, ti atëre gjykimi jotë nuk ka mundësi gjdo herë që tjeti drejtë. Se ti kuptimi nuk e ke një kuptimi qili gjdo herë ashtë i sakë, asë një herë kur. Kuptimi jotë ka mundësi shpeshe që ti mangët. E nëse ti ndodhë si pas kuptimi tanë, ta gjykosh qetrin, veprat e ti, ma gjedhe një jetin e ti si që se kanë fillim, atëre kjo është fatkeqësi. Dhe këtë rast, keq kuptimi kalon do të diku qetër, kalon në rrezik dhe kalon në fatkeqësi. Do njëri min mund që thotë po mirë. Na i cekim edhe sahabët më herët, do thotë mund me thonë po ti i cekim edhe sahabët që pas kanë pas keq kuptime, dhe do thotë ata pas kanë pas do thotë edhe keq kuptimi do në aspektin ajeteve, si kanë kuptu, tamam, kjo askush do thotë nuk e mohon një gjë të tillë, unë e ceka se na jemi njerëzi. Edhe aspektit edhe sahabët kanë qenë njerëz, ata kanë pas mendimet e tyre, ata kanë gabuar. Kjo është normalisht. Nuk ka diçka jashtë njeriu ose nuk jam mangson atyre vlerën ose ndokujt i cili keq kupton tash më jam mangsu vlerën. Jo. Qëllimi është që njeriu mendon, ka njëherë mundot do thotë ai keq kuptimi i tij do thotë ta çojë diku gabim ose do thotë mendja e tij mos ta perceptojë mirë. Mirë po, qëllimi këtu është do thotë që ti kuptimin tanë,
ta bësh rregull për mi gjyku qert. Këtu është problemi. Mendimi jot, kuptimi jot, është rregulli i cili ti gjykon qert për çështje qira. E njëjta vlen edhe në çështjen e transmetimit të fjalëve. Kur ti unë them diçka, edhe flas diçka, edhe tregoj diçka jo që mbetet si përgjegjësi dhe si amanet me ampërsjell fjalën time ashtu si është. Unë them, nesër ora 10 kam e ardhur deri te ti ose kam shku deri te filoni për një punë. Ti si e komentoj ose si e përgjegjë këtë fjalë? Nëse ti e përgjegjë që Irfani paska thon që nesër ora 10 kam për me shku te filoni për një punë, tamam. Ti e ke thon unë se e kam thon. Që kjo është amanet. Mirë po kur ti thua që Irfani po më duket kishte me shku nesër, që kjo po më duket i shtohet apo? Edhe pse po shkoj kë, po më duket se ka diçka. Apo, kjo po më duket ku e prek, ta prek në jetën, apo? Ama pse? Sepse ti ke kuptuar ashtu. E se ke gjykuar në këtë rast, ti ke gjykuar sipas kuptimit tënd. Ti e ke kuptuar ashtu. Edhe sipas kuptimit tënd ke gjykuar. Kjo bën fatkeqësi. Ky keq kuptim shndërrohet në fatkeqësi. Se nuk ka problem kur unë thon mesë sa ti 10 edhe ti gabon. Thu sa ti 9. Ka e ke keq kuptuar. Ose unë thon te ndonjëri tjetër te ke gabu personin. Kjo është normal, nuk e ka se kjo është njerëzore. Ama ti me marr me gjyku me kuptimin tan, kjo është problem. E do thot fjalët duhet që transmetohen ashtu si thuhen. Nuk lejohet që fjala mos të transmetohet sikurse thuhet, sepse shpesh pi problemeve që ne i kemi në përditshmëri. Dhe atyre mendimeve të këqija dhe zënka dhe problemeve shkaku që transmetuesi e transmeton fjalën sipas kuptimit të tij e jo sipas fjalëve që i ka thënë personi. Kjo është problemi shpesh që parandohet neve, apo? Ne themi diçka, xhamati ose e transmeton fjalën e hoxhës shembull sikurse ai e ka kuptuar, ama jo se e ka thënë hoxha. Jo se e ka thënë hoxha. Hoxha ka thënë ndryshe. Ti e ke kuptuar? Edhe ashtu e ke transmetu. Kjo nuk është për emanetit. Edhe në këtë rast, njeriu duhet ta kuptojë që nuk mundet me qenë kriter kuptimi i tij i gjërave për me gjyku ose për me vlerësu, do thotë jetën e dikujt ose veprën e dikujt. E për këtë arsye do thotë ti nëse do për me kuptuar, është hak jot, nuk ka problem. Ti ka mundësi do thotë me pas një mendim, edhe mirë po mendimi jot lehtë mbetet për ty, ama jo ti më detyru mua. Se ti se e kupton, unë e pashtat po qatë një jetë. Shemo vjen dukush, ti fol në përgjësi dhe e cek një dukurie dhe thua që filoni zban kështu me bo filoni, ati shkon menja që unë po foli për dikani cili e njef me emër dhe me mbi emër. Edhe vjenë më thot ti po fol për filonin. Unë i thëmë nuk ashtë e vërtet, se kam sy nuk e qëllim. A e ka prish, do thot, kesh kuptimi ti, e ka qu ku me mendu që unë po foli për dikani cili ashtë me emër me mbi emër. A realisht unë ka fol për persona që janë pa emër dhe pa mbi emër, kam fol për dukuri. Edhe ti kur vjen, ti thu se nuk e kam pas qëllim, jo thotë e ke pas qëllim. E po kush e di më mirë? Ti e di më mirë, unë e di më mirë. Kush e di më mirë? Normalisht unë e di. Nëse ti më thu që unë nuk më thon të vërtetën, atë unë jam rënë sakt. Nëse jam rënë sakt, atëherë mos debato me mua. S'ka nevojë që ti marr me fol me mua. Shumë është e thjeshtë. Nuk ka nevojë do thotë që diskutohet më shumë. Mirë, po kush e ka çuar deri aty të mendoje? E ka çuar do thotë ai kuptimi i ti, që sipas kuptimi i ti ai mendon tash se kuptimi i ti është baza, është themeli për gjykimin e gjërave. Që kjo nuk ka mundësi me qenë ashtu. Ne jemi thirrur për me llogarit, për me folë me njerëzit sikurse i shohme dhe flasme me mendim të mirë. Mirë po jo do thot për me gjyku për zemrat e tyre sepse në këtë rast kur ti ose kur do thot ai mendimi jot, ai kesh kuptimi jot do thot bëhet mjet për detyrim, atëherë kjo bëhet do thot fatkeqësi. Sidoqoftë do thot çka e çon njeriu që të mendoj e kështu, çfarë që do thot njëri unë që të arrije deri këtu, deri të ky keq kuptim. Një prej shkaqeve të para, ose një prej shkaqeve kryesore që njëri unë e qonë do thot që të bëhet i til, është një jeti i keq. Një jeti i keq do thot është, me të vërtet është smundje e rëndë, mirë po normalisht kur njëri unë do thot e ka një jetin e keq për ndonjë gjë, atëre ka mundësi që ajo gjë do thot i te kaloje kufit edhe rezultati që ti keq normalisht. Nëse personi do thot dëgjon për dikan edhe merr ose e keni pa ndonjëherë ndodh një person e merr një libër shembull për mormi, e lexon një libër ose e lexon për dikanin ose shkon te dikush, qëllimi i tij nuk është që të përfitojë diçka prej atij. Qëllimi i tij është diçka tjetër.
qëllimi i tij është thjesht që ai, sipas pretendimeve të tij, thotë do thotë që unë dëshiroj që ta mbroj Islamin ose kam dëgjuar diçka për ta dhe dëshiroj që t'ia gjej gabimet atij. Ku është qëllimi i tij? Qëllimi i tij, ai i cili ndalet edhe prej fillimit e merr librin ose e merr çdo fjalë të personit në fjalë, ta dëgjoje, normalisht ai vetë dëshiron një hyrje për me kritiku atë, për me lëndu atë. Ky është synimi i tij. Ai nuk ka synim tjetër. Edhe pse ndoshta do thotë ai mendon diçka tjetër mirë, por kur niyeti është i keq, normalisht edhe vepra e tij do të jetë e keqe me lenin Allah. Nëse i thuti atij që niyeti jot është i keq, sot që thotë nuk është e vërtetë, sepse niyeti im është do thotë është shumë i mirë. Unë mendoj që personi është armiku i Islamit, edhe unë mendoj që personi do thotë është i dëmshëm për këtë arsye, unë e përcjelli atë, edhe unë ja lexoj do thotë çdo gjë vetëm që xhi gabimet atij, edhe në fund unë do thotë ta demaskoj atë. A e kërkon dukush prej atij, kur kush nuk e kërkon. Mirë, po kjo ku ka mundësi për me çuar personin fjalë. Nëse unë ty ta jap një fletë, tash një fletë, ta jap një fletë dhe thonë kështu. Thotë shikoj gabimet të cilat janë gjysore në këtë fletë. Meri edhe kontrolloj do thotë gjithë ato. Ti kur ki me marr, ti nuk të intereson do thotë ajo çka është e mirë atje. Po, se ti kur e merr për me kontrollu ti intereson veç gabimin. Nuk të intereson e mira. Nuk të intereson ty do thotë se këtu ka mira, ka mirë. Jo. Ty të intereson vetëm se ku ka gabim. E normalisht që ti kur të intereson vetëm se ku ka gabim, atëherë është probleme që ti nesër ka mundësi për me ra me një akuzë të rëndë, me akuzu për personin për ndonjë gjë që i cili nuk e ka bë. Sepse ty duket ashtu. Ose mundësia ekziston ndonjë fjalë, ndonjë çështje që jetë e tillë që ka mundësi me pas më shumë kuptime. E për shkak në jetën tënd ti mundet me shku mendja jote, zemra jote, me shku që personi paska problem, edhe personi këtu do thotë paska gabim. Shembull. Pe marr me shembull takon një libër ty. Edhe thon merr e lexoj për këtë libër, edhe nuk thon kur gjë. Po merr e lexoj librin, mirë. Ti e marr e lexon librin normal. Tjetër i qap edhe i thon shikoj. Në këtë çështje personi do të autori i fjalë ka gabime. Merr e lexoj librin dhe shikoj. Edhe personi i dytë i cili e merr e shikon do thotë këtë libër, normalisht ai ka për me gjithë do thotë gabime. Sepse ai prej fillimit kur ka filluar do thotë ka filluar me çështjen e hulumtimit gabimeve të atij. Mirë, po problemi është se ka mundësi dhe mund që të bie shpesh personi në fjalë, mund që të bie shpesh në gabime pa mos qenë gabim. Kjo është i dytë. Ai pari, nëse e merr librin e shikon, thotë libra është mirë. E ku është dallimi mes këtyre dyve? Dallimi është i pari kur e ka lexuar librin, do thotë ai e ka paqen e meselë është meselë do të që ka mundësi me pas mos pajtim me sulemove, ka mundësi me pas shumë mendime dhe ka hec ka vazhdu. Ama personi kur e ka në jetën e keq, ai mundohet që ta gjejë madje edhe atë gabim të vogël ose themi një meselë që ka më shumë kuptime, vetëm që ty do thotë sulmoje, edhe vetëm do thotë që ty ta gjejë një tmet një gabim. Kështu është njëri. Për këtë arsye kur në jetën e ka të keq, kur në jetën e ka të keq, shumë është lehtë për mua deri te keq kuptimi i fjalëve, i veprave të atij ai çka i bën. Për këtë arsye ti kur fol, a çka thotë? Thotë jo, thotë ti se mendon këtë. Ti vol, ai thotë ja, nuk është e vërtetë. Ti thu kështu, thotë jo, nuk është ashtu. E po si është? A unë e di më mirë, a ti e di më mirë? A unë e di zemrën time, a ti e di zemrën tonë? Kush është? Unë e di më mirë zemrën time, ti e di zemrën tonë më mirë. Ama kush çon për me fol ashtu? Normalisht që çon për me fol kush? Ai në jetë i keq starti. Fillimi jot do të çon për me mendu ty i keq. Nga njëherë edhe hasedi ka mundësi me qenë shkak i cili çon do thot për një niyet keq. Shembull, nëse merr shekull Isa ibn Temie, armishë i ka pas kanë qenë ulemo, kanë qenë dietar të asaj kohe, mirë po e kanë armisu. Edhe zilia e madhe që ka qenë i ka çuar që të mendojnë keq për shekull Isa ibn Temie. Një prej problemeve që e ka pas ibn Temie është kur e kanë marrë librin Akidel Wasitie, kur e ka shkruajti ibn Temie, i kanë thonë ibn Temie, pse ke thonë ti në libër me ngajri të khifin, do thot cilësit edhe emrat e Allahut, mirin ashtu si janë, pa mos pyet se si, wala temthilin, dhe pa mos i përngjasu emrat e Allahut dhe cilësit e Allahut me emrat dhe cilësit e krijesave. Kanë thonë, pse ti ke thonë këtu wala temthil edhe s'ke thonë wala teshbi? Se teshbi është njëjtë përngjasim. Ti ke dashtë diçka me thonë këtu. Apo e këptoni?
kurdo njëri përmezon, do thot dikun, e pështel, kirejt i ban thjesht veç të fuset dyshime. E ku shë qonë këta? Njeti i keq. Njeti i keq, qonë ku? Qonë për me mendu, do thot, deri në ndjenjë, për me ardhë që ti, për me dyshu të personi, ose me nëzit, do thot, rrejtje ndajtje. Kjo është, do thot, ose kjo është faktori i parë. Faktori i dytë është mendimi i keq. I pari, ka njetë keq. Qëllimi i ti është kritika. Aja sinon kritikën edhe ka për qëllim do thot që ta kritikoje. Kurse kë i dyti i cili e ka këtë problem, është problemi do thot që mendimi i keq i ti e qon do thot deri tek keq kuptimi i ti. Disa për njerëzve janë ndjeshëm e keni po, kur i fol shoku shokut ose kur i fol ai, i thot ti me këtë fjalë ke dosh kështu dhe ke dosh kështu, deri sa e merr e analizon do thot fjalën 1000 analiza i bën, edhe në fund normalisht e ka, por më ardhe te keq kuptimi apo ti ja thon një fjalë, ai do jo thot çështu e ke pas. Njetin e ke pas çështu. Edhe kështu dhe kështu dhe ndalët një orë mendon për fjallën të ndë, ti shë e ki thonë, deri sa në fund, vjen për fundim, që ti ke dosh me thonë disha keqë. E prish mendimin e ti. E Allah së gjënë, neve në urdhëroj që ti largohemi shumë dyshimeve, sepse nga ato, ka mundësi që të qënë në mëkat. Allah së gjërë thotë, ja ju helladhina amenu, i qëtën i bukethira, minë dhanë, inë në badha, dhanë një ithë, oj besimtar, largoni nga shumë dyshime, sepse disa nga ato janë mëkat. Do thot kur ti ket shumë dyshime. Normalisht disa nga ato mund të çojnë ku që të biesh në gjuna. E nëse ti do thot ke një mendim, nuk do thot që çdo dyshim është gabim ose çdo dyshim do të thash mëkat. Po qëllimi është do thot që disa prej dyshimeve janë gjuna, janë mëkat. Mirë po ti kur e ke mendimin e keq, normalisht ky mendim i keq automatikisht ka për me të marr për me çu deri në keq kuptim, sepse nuk të le për me marr me mendu mirë. Ai mendimi i keq normalisht që ka për me qut deri në keq kuptim. Unë e ceka do thot që ka mundësi njeriu me thonën ose mi thon ti do kujt do thot që ti po mendon keq, e ke mendimin e keq, nuk pranon. Mos mendoni do thot që ndokush në esencë do të pranoj askush. Nuk e pranon. Kur i thuaj që ti po mendon keq, ai thot jo. E mohon. Mirë po kur e shef realitetin, gjykimin e tij për fjalë, gjykimin e tij për veprat, gjykimin e tij do thot për niyetet e qerve, atëre ke për me pa do thot që normalisht e personin fjalë do thot paska mendim keq. E ky mendim i keq e merr çon deri ku deri në keq kuptim që më vonë do ta çojë do thot deri në një rezultat i cili nuk është i mirë. Thot prapavia. Çka do të më thon kjo prapavi? Që më i qartë inshallah kur ta qartësoj. Takimi më qartë. Prezenca e prapavisë qoftë e reale ose qoftë ajo iluzion, do të thon që e cila nuk është e vërtetë, është e rreshtë. Është iluzion. Shemo ti ke shku në xhami ditën e xhumës. Me vete ke marr një shok. Ose ke ardhur ligjërat, me vete ke marr një shok ose ke shku do të thotë dikon me një me ndejt me një person, me një person, vjen tjetër dhe thotë para se ti do thotë me dal me ta, thotë shiko, thotë filoni, thotë kështu edhe kështu edhe kështu edhe kështu edhe kështu, ai çka ta jep ty do thotë një prapavit, tjetë një lloj informacioni, një lloj bagazhi me vete që ta kesh për personin fjalë. Ti tash kur e merr atë personin edhe shkon në xhami, nisesh në xhumë, ti tash i ki disa informata për atë person, ose për ai çka ka vepruar diçka. Edhe tash kur fillon personi për me fol për diçka, ti e shef do thotë që tamam po përputhet një fjalë e tij me fjalën e tij çka tha. Apo e para, e dyta, e treta dhe në fund çka thua? Tamam. Në fund thua do thotë që personi në fjalë pas ka thonë të vërtetën. Kështu bindesh. Edhe kur bindesh atëre ku çon kjo? Kjo çon të që ti do thotë kesh keq kuptim për fjalët e tij, edhe të kesh keq kuptim do thot për krejt do thot ai ato vepra që i vepron apo niyetet e tij. Unë jam i sigurt që nëse i marr e marr një libër tash, e marr një libër edhe jap dy personave, të cilët janë ngjashëm do thot në dije dhe në kuptim, edhe në edukat. Tutive. Edhe jap edhe i thon parit, merre edhe lexoj do thot këtë libër. Merre lexoj, edhe merre lexon. Edhe do thot ja jap unë dytit. Si që seka do të të merët, edhe i thom ati, ki kujdes edhe shikon do të thotë se në këtë liber ka mundësi me pas diçka defekte. A i cili do thotë e ka morë i dyti edhe e lexon, këta pa tjetër do thotë ka përmeron gabime. A e dini pse, sepse veç kjo fjale jo që, ki kujdes, ati ja ka dhonë një informacion, ja ka dhonë një prapavit që kur e lexon të lexoj me rezervë. I parë e lexon normal, e lexon pas një problemë. Ska probleme, merr librin e lexon deri në fund.
Kurse i dyti, çka pan, i dyti ku lezon me prapavi. Sepse e di që në libër paska diçka probleme, dhe çka? Edhe ai mundohet vazhdimsi që gjej diku gabime. Edhe në fund doshta ka mundësi me gjej diçka, po. Rreziku është ai ka përmeron gabime të cilët realisht nuk kanë qenë aty, ai vetë i ka shpik ato. Sepse keq kuptimi i tij, mendja e tij e ka prodhu do thot atë keq kuptim që të bindet që personi do thot paska diçka. E kjo lloj prapavie që ne e japim një anicetit, ku po na shojka? Po na shojka do thot ku? Po na shojka deri në keq kuptim i cili më vonë çon fatkeqësi. Sepse ne kështu pastaj më vonë i marrim do thot ato idet, ato gjykime për personat edhe për njerëzit edhe për shoqërinë. E jona çka duhet me qenë? Jona duhet me qenë paqetër sjellja jon, bashkëprimi jon me atë që e shohim prej tij, edhe muhabetet që i ka ai, edhe veprat që i vepron ai. Ne kështu duhet të sillemi me ta, duke pas mendim të mirë normalisht me ta. Faktor 4 është mosmarrja parasysh do thot e situatave dhe rrethonave për personin. Shikone, na jemi njerëz të gjithë dhe secili ka do tabiatet e veta. Ka për njerëzve të cilët janë në tabiat ndoshta shumë jashtëm, mirë por realisht ai person kur fol me ashpërsi nuk e ka ashtu mendjen edhe nuk e sinon do thot atë. Edhe pse ndoshta në fjalën e tij është i ashpër, është do thot më i vrasht, mirë po shpirti i tij është i butë, shpirt mirë. E keni pa kohë ndonjëherë profesor kur fol me ty do thot në klasë, atë shumë është i ashpër, atë shumë do thot është i vrasht aty kur fol diçka ti mendon që më mirë toka le të hapat edhe ty do thot më mirë tok. Atë shumë do thot është i ashpër ai person. Mirë po kur del jashtë orës kur fol me ta fol sikurse më qen shok me ty. Sikurse më së pas ndodh kur gjon. Fol me ty, të përshëndet, vjen me ti, do thot sikur se zemra ti kur çon mos e pas. Këta njerëz janë njerëz që do thot janë zemër mirë, ata nuk e synojnë të keqen. A e synon të mirën, por realisht është i till, ta vjotin e ka till, është i vrasht, është i ashpër, edhe do thot ngutet, zemrohet shumë shpejt, edhe normalisht që neve që kanë intereson këtë rast tash do thot që njeri duhet me pas parasysh ta vjotin e njeriut. Ka për njerëzve të cilët do thot është njeri i ftoft. A do thot i qet, ama i ftoft. Ai ndoshta edhe kur ka diçka mendjen e tij për me thon nuk e thot. Është i tillë, është njëri do thotë i ftoft. Është do njëri që spërzihet shumë, edhe tabioti i tij është i tillë. E do thotë që tabiotët ndryshojnë. E neve shkanë intereson këtu, neve na intereson këtu gjykimi i baraspeshuar. A dini çfarë do të thonë gjykimi i baraspeshuar? Gjykimi i baraspeshuar do të thonë ti në mendjen tonë ta kesh parasysh që personi i cili është i tillë mos u ngut për me vlerësuar veprën e tij sipas kuptimit tan. Po dalë. Për shkak se ka mundësi do thotë ajo tabioti i tij që çojë që çeti tim. E do thot ti për me kuptuat mirë, do thot gjykimi jot le të jetë i baraspeshum. Ndalo pak. Ja shikon tabiotin, po ashtu do thot te ata persona shikohet edhe rrethona nga njëra dhe situata ku kanë jetu dhe ku janë. Se nga njëra mund që të ndodhe, je me një vend, fol diçka tjetër për shak rrethonave. Ka mundësi me shku dikun tjetër me fol diçka tjetër për shak rrethonave. E në këtë rast, normalisht e shef diku ka fol diçka tjetër, tash më vonë fol diçka tjetër, e në këto raste gjitha ndikojnë që personi ti ndryshojnë nga një sjellje e tij edhe do thotë atë fjalët e tij. Kjo është shumë e rëndësishme. Çështja tjetër është më rëndësishme tema. Nga njëherë do thotë tema ku personi fol është shumë e rëndësishme. Do thotë ta kesh parasysh këto tri personalitetin, vendin edhe situatën edhe poshtë edhe tema që ka folur. Shembull, përse për këtë temës. Unë shembull sonte po foli për shembull për po foli për leximin, rëndësinë e leximit, edhe për veprën, si vepër, pozitën, edhe shpërblimin që e ka personi i cili lexon. Edhe normalisht kur personi fol për një temë çka bën, fol pak më me eufori për atë temë, më shumë i rrit çështjet, qëllimi është thotë më shumë për me nxit, më shumë për me stimulu, edhe në fund, pasi që ti fol, zakonisht vjen dikush të thojë, "Do ti mi tamam ke fol, ama ti s'ke folën për dersat. Ti s'ke fol ojo për prezantimin e ligjërata, ti ke fol vetëm për leximin." Do thotë që ti ke mangësu. Ti tamam fole shumë mirë, ama në këtë aspekt ke mangësu. Nëse fol që për Davetin, edhe fol do thotë për çështjet e Davetit, vlerën e Davetit, vjen fund thotë ojo mirë, ke tamam, tamam, ama ti do thotë po mduku se po pakson nga meselët e shariatit. Për shkak se duhet me fol pak edhe për dijen e shariatit, nuk ka punë vetë praktika, por edhe teoria pak apo çdo herë kur fol për një temë e keni po pa çetër me dol dikush më thon si të e fol këtu dush me folë, për këtë temë trajtu, ti po pakson, do thot për kësaj temën këtë anë, qëllimi im, edhe i qetrit, edhe i qetrit, edhe i joti, nuk është, ne jemi të folë për një çështje për çështjeve. Na nuk jemi duke folë, do thot për kretë. Normalisht, kur folët për diçka, në shemë, po flasë, po folë me sende, për, sonde për keshkuptimin, rritet pak çështje. Pse? Do thot që të kuptohet më mirë.
qëtë njeri do të ma i kujdeshëm edhe kështu, normalisht kjo është shumë normale, mirë po kjo nuk do thot që personi do thot pu pak sojka nëse fol për një tim. E nëse i ke parasysh këto tria, atëre me lena lot edhe kuptimi jot, do qëtë do thot, krejtësisht do thot ndryshe. Normalisht çdo herë, kur me person fol, ose bash i vepron, ose ndodhin situata ndryshme, ti kesh parasysh gjitha këto. Faktor qëtër është kur ne e mormi, ose i mormi qëshet e përgjithshme edhe i vendosim tek personat e caktum me emër me emër. Do thot unë e cekra dhe në fjetim, unë e shembul, ose o gjallartë shembul, ose asimtartë, ose profesortë, ose khatibat, ose davegjit, kush do të tjenë, ata kur folin shembul, folin përgjithsi, edhe folin do thot me fjallë përgjithshme, pa mos përmen emër dhe emër. Edhe tash normalisht që ai personi cili ka probleme me veten e ti, zakonisht ka banë, thot tje ke pos qëllimin për këtë dhe tje ke pos qëllimin për këtë. Ai person, unë e folim përgjithsi, personi i merë njëtë dispozita dhe e vendos ku të personi cili është i veçan, do thot me emër me emër. Që kjo nuk ka lidhje, do thot me atë që hoxha shembull, ose mësuqja, ose asimtari, ose profesori, ose dietari e fol. Nuk e ka qëllim këtë. E ti shka bën ti, do thot, i merë kështu, do thot, si pas ati mendimit tanë, edhe i gjykon, do thot, që shetë kështu. Normalisht që ky person du që ta largohë këtë problem, se ky problem nuk është i letë, është problem i madhë. Sepse shpesh po ndodhë që ne kur po flasim për çështjet përgjithshme, po mendojnë njerëzit që ne po synojmë persona, individa me emër dhe me mbiemër. E atëherë normalisht që ndodhin probleme. Ne ka mundësi me fol për dukuri. Kjo është shumë normale. Mirë po jo për emër, me emër dhe mbiemër. Për mesasem ka pas raste kur ka fol ose shpesh e ka përmend për mesasem, ka thonë çka është çështja e një personi të cilët ne e kemi angazhuar që të shkojë ta tubojë pasurinë e muslimanëve. Edhe ai tash thot kjo është e imja dhe kjo është e jotja. E kanë ditë, e ka ditë se për kanë, se është ditë për atë person i cili ka shumë kam lidhje zeqatin, pastaj ka thonë kjo është për mua, kjo është për mua. Mirë, por nuk e ka thënë emrin për mesasim. E as me emrin e tij. Po ashtu ka thonë për mesasim. Çka është çështja e një populli të cilët i vendosin, do thotë vendosin kushtet që nuk janë librin Allah. I ka thënë do thotë përgjithësi. E ti tash do thotë për me marr, me mundu mendon tonë rregull që sipas kuptimit tan këtë rast. Ti mi marr, mi gjyku, mi marr çështjet e përgjithshme. Mi marr për mi vendosur për persona, për individa me emër, me emër, atëherë kjo bëhet ose ky bëhet kesh kuptim, i cili me të vërtetë do të thotë çon ku në fatkeqësi. Po ashtu do thotë prej faktorëve të tjerë, edhe prej faktorëve të tjerë, është do thotë kur njeriu e merr shembull një mendim tonin ose një fjalë ose bazon, më mirë themi kështu më qartë kemi. Kur personi sipas një fjalës tënde e bazon edhe mendimin tjetër e lidh me ty. Kështu, ma i qartëm. Unë e shemë më thomë kështu, profesort janë shtylla e shoqërisë. Edhe profesort, arsimi, profesort që merë me arsim shembol, janë shtylla e kësaj shoqërisë, sepse ata edukojnë. Edhe ata neve na përgatisin breza dhe ata imsojnë ata. E tash vjen njëri dhe thotë, ti po pakson nga vlera ulemove. Ti po pakson nga vlera xhallorëve. Ti po pakson nga vlera e gjykozve kudove dhe kështu, sepse edhe ata në shoqëri janë persona shtyllë, tamam. E ky prej ku e ka bazuar këtë mendim të ati, për shkak se unë e kam thonë se ata janë shtyllë, që prej fjalëve të mia e ka marrë kanë dhënë një mendim tjetër për mua që unë fare nuk e kam thonë. Prej disa fjalëve të mia, ky ka bazuar, kë ka bazuar do thotë mendim tjetër për mua. Kënë se unë e kam thonë, pa më thonë hiqë. Kështu në shpeshe, këtu gabojnë. Une jam të full, ashtë e vërtet. Dhe kështu ashtë, se arsimi, profesorët, ata në shtyllë, shëshëri. Ata edukojnë. Ama nuk, une nuk paksoj këtu prej vlerës, të gjallarëve vlerës, djetarëve vlerës, do thotë mjekëve, vlerës, do thotë qerëve që mirën me njerëzi. Unë nuk paksoj. Unë jam të full për një grup shëshëris, që e kanë meritën e vetë, dhe e kanë pozitën e vetë. Ama kjo nuk do thotë që une mendoj që dhe ata tjertë nuk janë tilë. E do thot që nëse ti ma detyron mua kështu, që une si pas fjallet të mija, ti ta nxersh një mendim qeter për mua, atëre kjo do thot ashtë gabim. Po ashtu faktor qeter dhe kjo i fundi dhe pse ko shumë, po më zvanomu, ashtë do thot kur mos përthakimi i tërsishëm do thot i temës. Shka do më thonë kjo? Une shembol dhe kam fol një tem, ose te ke fol një tem, edhe vjen dukush do thot e merë një piesë, ose e merr një libër, na mi themi kështu, e merr një libër, e nxjerr pak një vend, për një vendi, edhe e merr pak prej para, pak prej mbas, edhe vjen tonë thotë, çka mendon ti për këtë? Tonë, tamam.
Si pas asoj, unë e që e lexoj, qatë pëndim e marë. Nëse e marë unë librin, piku e ka mora e pjesë, edhe e lexoj, ndoshta ka mundësi që une me posje të rëmendim. Krejtësisht në ryshe. Kush më ka dhonë mu mendimin e parë? Më ka dhonë që sekuencë kërë e kam morë, kërë e kam shkurtu une, apo? Sigur se të nanë sot që ka bojnë. Ta merë ta këput një pjesë, ta banë një shkëputje, ose ta merë do të thotë timi një mendim, që i vjen ati mirë, e fsheti e pranon, edhe thotë kjo është mendim jot, ose bas kësajna të vlerëson ty. E normalisht që ky person, që ka bojnë? Ky person ka morë do të thotë gjykim, ka morë vendim si pas që ajsoj sekuencës që e ka morë e ka shkëput për një pjesë e qoftë libra apo pavarësisht çka është ajo. Sikur se tash, ne jemi të fol tash tem për kësht kuptimin. Vjen dukush më vonë se ka dëgju pjesën e parë, edhe thotë, "Ej, to ti, to ke fol diçka për sahabët, ke fol diçka për ata, për këta." Ai nuk e ka dëgju, do thotë pjesën e parë. Pse se kur i mungon një sekuencë prej temës, atëherë normalisht që ka mundësi me deri ku deri te kësht kuptimi. Gjitha këto që i ceka janë neve që na prekin sot për dëshmërinë tonë. Dhe na shpesh këtu po gabojmë. Dhe shpesh po i përsërisim këtë gabim dhe mamon po na kushton. E normalisht që kesh kuptimi pas ka mundësi më ardh. Mirë po kur të vije kesh kuptimi deri në atë gradë, saqë pas ka mundësi që për me çu deri dikun që të rezultat negativ për mendon, atëherë dihet që kjo prej kesh kuptimit po shndrej ka ku në fatkesi. Si ta shërojm këtë problem? Shërimi, ilaçi më i mirë është mendimi i mirë. Një. Ky është do thotë ilaçi më i mirë. Kesh mendim të mirë për gjithë. Esenca është kjo. Mendimi i mirë. Esenca është do thotë që personi këtë do thot mendim të mirë për qetrin. Për deri sa ka mendim të mirë për qetrin me lena lot, ke për me pas e do të ndryshoj qështë. Qështë që qëtër është, mos për cilë e të metave. Normalisht, kur besimtari i për cilë të metat e qirve, unë e ceka nëse ti tajp një fletë dhe merës vetëm se me gabime, ti s'ke për mi po do thot mirat, askundi. A i do shte i ko 100 mira. Po ti e ke gjithë një të keqë, tash mundosh në vazhdimësi për me gjithë. Se ti e ke një synim. Synim jo tash vesh për me gjithë keqë. Kur gjon ti s'keqë dhe punë? E normalisht që ti kur të merë vetëm se me gabime, nuk të interesojnë të mirat e ti. Edhe asë nuk të interesojnë vepra e ti. Pra ndaj ti kur folë për dikant të e shepë, ashtë turpë që jo me folë një dykush një person që nuk ka kurin falëvlere, dy di shkollë si ka, folë për një djetar i cilë është djetar që dridhët, të thot, me djenit madhe, e merë guximin me folë. Të thot që ai person nuk folë guximin se ka marë për djesë madhe, e ka marë për gjehni, për ignorancës. Ama persona e ka angazhu vetën me shka, e ka angazhu vetëm se të mirët me të metat e muslimanëve. E kush mirët me të metat e muslimanëve, Allah Zotë Gjellë do t'ja shpalosë të metat e ti. Edhe madje do t'a demaskojë edhe shtëpinë e ti. Edhe do t'ja nxjerrë gjithë ato që i ka brendsin e ti që askush nuk e ti, e Allah Zotë Gjellë ja nxjerrë prej aty që njerëzit t'i shofin sepse ky person i ka përcjellë të metat e muslimanëve. Çështja tjetër është do thotë përcjellja e transmetimit. Tjetër me do thotë i saktë, unë e ceka, transmetimi duhet që të i saktë. Kur fol ashtu siç ka fol, ashtu e transmeton. Jo do thot ti me shtu prej mendimit tan. Unë e kam kuptu kështu, ti mundesh me thon unë e kam kuptu. A moralisht do thot ashtu tamam apo nuk ashtu tamam, kjo është çështje tjetër. Do thot transmetimi nëse bëhet përcjellje e fjalëve, mirë, tamam, me lenë Allah do të largon shumë kesh kuptime. Dhe katërt edhe fundi si ilaç është, nëse ka do thot personi kur folet për dikan, ka më shumë fjalë se i ka thon do thot më shumë vende, atëherë bëhet mbledhja e atyre fjalëve ose mbledhja atyre veprave të ati. Shemu, ka mundësi një person me thonë një fjalë, me një vend, mirë po nanën tjetër, me marë me shkujt një libër, krejtësisht, komplet një libër, me qindra faqe që e kundrështon atë fjalë që e ka cekë maja. E tash, cila është me saktë? A kjo fjalë që e ka thonë tash, apo libër që e ka shkujtën? E do thotë, du njeri ju pak mi grumbullu ato, edhe pastaj do thotë me lena lo, do thotë me morën, me morë do thotë për me vlesu, do thotë një person, sa e ka thonë kështu, apo nuk e ka thonë kështu. Kjo ishte shkurtimisht përsa i përket së teme. Teme e cila normalisht do thotë që na sjell shumë probleme në shoqëri, edhe temë që normalisht po na sjell neve probleme për ditëshmërinë tonë, dhe po na shakton do thotë shumë dëme, e normalisht e jona mbetet që të mundohemi ta shurojmë do thotë këtë probleme, të i largojmë kesh kuptime që i kemi mes vete, në veçanti, ato kesh kuptime që na çojnë që të marrim hapat që nuk janë me rezultat të mirë, që nuk na çojnë do thotë diku mirë, po na japin rezultate të cilat janë më të vërtetë negative dhe rezultate që janë me të vërtetë do thotë fatkeqësi. Allah subhanahu wa taala na permisoft, elus Allah subhanahu wa taala që Allah na mëshiroj dhe të na udhëzojë dhe elus Allah subhanahu wa taala që Allah subhanahu wa taala mendimin e kesh për neve ta largojë, na mundsoj do thotë që gjithmonë që jemi drejt sinqert, thënjet e tona, veprat e tona dhe elus Allah që të na udhëzon
të na përmirëson dhe këmët e tonë Allah në islam të na fërson, të lësë Allah që shdo muslimane, muslimane të gjithë të vdhej, kur të i më shiron, wa kullu kavli Allah, astagfirullahi li, vë lëkum, walhamdulillahi rabbil alamin.